në Vlorë Bledi Çuçi. Socialistët e Vlorës besojnë shumë se drejtuesi i ri politik Blendi Çuçi është njeriu i duhur për të udhëhequr Partinë Socialiste në rang qarku dhe për ta çuar atë drejt sukseseve të radhës, ku sfida më e afërt është gara zgjedhore e vitit 2025. Gjatë një interviste të dhënë këtë të hënë për televizionin 6+1 Vlora, kryetari i Partisë Socialiste të Vlorës Admir Malaj tha se Çuçi është një njeri me kontribute si në politikë ashtu edhe në Partinë Socialiste, por i suksesshëm edhe në detyrat ministrore që ka mbajtur. Sipas Malajt, drejtuesi i ri politik i Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës Bledi Çuçi ka patur rezultate të larta edhe në qarqet e Gjirokastrës dhe Beratit, ku më parë ka dhënë kontributin e tij si drejtues politik i Partisë Socialiste. Mund të them që ishte një mbledhje e radhës, e asambles, e cila ishte përcaktuar më parë. Mbledhja e djeshme përveç kryesisë së re të Partisë Socialiste, e cila u zgjodh dje, pati dhe ndryshime në strukturën organizative të Partisë Socialiste me të deleguarit e qarqeve, ku pati dhe disa ndryshime në gjithë Shqipërinë. Mund të them për deleguarin e ri të qarkut, i cili është një njeri me kontribute në Partinë Socialiste, pasi ka shërbyer si deleguar qarku në Gjirokastër dhe në Berat, ku ka patur rezultate mjaft të mira, gjithashtu dhe në punën e tij si në, mund të them, në Ministrinë e Bujqësisë dhe në Ministrinë e Brendshme, ku ka spikatur me punën e tij. Kryetari i Partisë Socialiste të Vlorës Admir Malaj zbuloi se në ditët në vijim të kësaj jave, drejtuesi i ri politik i Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës Bledi Çuçi pritet të prezantohet përpara socialistëve në Vlorë nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Shqiptare Blendi Klosi. Pritet ditët në vijim të bëhet prezantimi i drejtuesit të ri të qarkut nga sekretari i përgjithshëm Blendi Klosi. Malaj shpreu bindjen se Çuçi do të vijojë të bëjë punë shumë të mira në krye të Partisë Socialiste të Vlorës, ndërsa vlerësoi edhe kryesinë e re, e cila doli nga mbledhja e Asamblesë Socialiste të dielën. Malaj shikon si një lajm të mirë emrat e rinj që tashmë do të jenë pjesë e kryesisë, duke ripërtërir atë. Mendoj se do ta bëj punën shumë mirë si drejtuesi i cili u largua, Blendi Klosi, do bëj punë shumë të mirë. Do ketë vazhdimësi të punës Blendit. U zgjodh kryesia e re pati dhe emra të rinj, pasi mund të them që u ripërtëri në 2/3 e listës, dhe kjo i jep një impuls të ri dhe partisë. Partia Socialiste është gati tashmë duke ndezur motorët për zgjedhjet e vitit 2025. Në këtë kuadër, krye socialisti Edi Rama të dielën njoftoi ndryshimin e drejtuesve politik në rang qarku. Në qarkun e Vlorës do tjetë Bledi Çuçi, drejtues i ri politik, i cili pritet të prezentohet nga sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste Shqiptare, Blendi Klosi, gjatë kësaj jave.